kemi zyrtar i ndeshjes finale, në të cilën do të performojnë fëmijët e klubit futbollistik Shkëndija Gjenerata e lindur në vitin 2010. Më pas do të keni mundësi që të ndiqni performancën e Emin Durakut me valle popullore. Në orën 20 është parapar loja e shpërblyesës së përshikuesit. Në orën 20:15 do të keni mundësi që të ndiqni një repertuar të këngëve kushtuar dëshmorëve të kombit dhe ndeshja finale është parapar diku nga ora 21. Deri atëherë ju dëshirojmë një argëtim të këndshëm, fillimisht me fëmijët e futbollit të klubit futbollistik Shkëndija Karaçin. Emin Duraku nga Shkupi.
shikuesit dhe derisa kemi balltarët në teren, ne do të përgatitemi për lojë shpërblyese për shikuesit. Sërish kemi për fund 5-3-2. Një shtatë nëndë. Një shtatë nëndë. Një shtatë shtatë. Një shtatë shtatë. Një pesë tre, një pesë tre. Një gjashtë tetë, një gjashtë tetë. Po kështë. Dhe fundit, një pesë shtatë. E kur tre pushka të dhe vatoni, u besa ti ku përje nga shpoqoni. Shtu e projete një prima nga vatoni, për reve. Yeah.
Andaj, kemi një porosi nga Këshilli Organizativ i Turneut. Mëso dhe lexo në emër të Zotit. Mëso dhe lexo në emër të Zotit. Mos të gabroj analfabetizmi. Duhet pa tjetër të marrim edhe shkencën edhe historinë në tua të tonë. Mos në shkruaj të tjera. Dhe në vazhdim, do të drejtohet antari këshillit drejtues të turneut përkundimor të shkollës së Kombit Hoxha Shevket Bafqari. Suksesi, o vëllezër, nuk ka dhe një qëmës, nuk ka dhe një sekret, apo më shepsi. Suksesi posedon plan i mirë organizuar, vepër serioze dhe ndërshmëri. Kur i plotësojmë të tri gjëra, njëra pas vetës, njëri u mund të arritë majët e suksesit që asë nuk i ka shumë nga në. Nuk mi afton me të qëllimi mirë, sepse qëllimi mirë nëse nuk ka plan të organizuar dhe për serioze dhe ndërshmëri, ajo mbetet të thjesht vetëm një dëshirë. E dëshirat tona nuk kanë të ndarë, ato ngelen të paralizuar. Përmes organizimit tonë, turneut dëshmorët e Kombit, me një punë serioze dhe të palodhshme nga të organizuesit që tashmi i njemi që mos t'i them emrat e tyre, dhe një seriozitet e cila ja vlen, ki sukses të gjithë këto të jemi së bashku, duke falenderuar këto kontribusit të madhë, komunën e Arashinës në krije, kryetarën Melikie Halimi, komunën e Qajirit në krije zotri Isan Ganiu, të gjithë të afares provuës nga Arashinja Magjar, që në kemi ndihmuar këto të jemi së bashku, andaj o vëllezër dhe juve rinikës, kjo javlen t'ju shoqëtojmë çdo herë të bashkuar. I kem vetëm dy pika për cilat nuk do të zgjatëm në komentimin e tyre. Ajo është e para, Zoti na ka kriju kokën mbi trupin, që mos të jetë në këmbë e të në marë këmbën apo të poshtrova, sepse koka jo është me shenka. Në kokën do të jenë të media e cila logikon, si cilat shikojnë dhe veshët cilat të gjojnë. Kjo e fundit, veshë, e cila e kam në mënirë edukative juve si rini, e kemi një munges të veshë të gjimit, ta të gjojnë një një qekri, që mos të përzihën në profesionin e kantarën në apsonde që i patën këto, sepse ata e dinë shumë mirë në zanatët dhe profesionin e artët të muzikës, e para e cila kërkohën është veshë, a i cili kupton për mes veshit e të njën fjallë në mirë, a i ka përparuar. Kjo është e parë. E dita, pse e eksiston e keqja, sepse mungon një dita. Pse e eksiston e parreta, sepse mungon e drejta. Pse e eksiston një njëranca, sepse mungon dita. E tjera, e tjera, e tjera. Juve o vëllezër, ju drejtohëm që e mira të merë fjallën e vetë dhe të ngritë zërin e vetë. E mira i drejti të ngritë zërin e vetë.
Vetëm kështu ne mund ta shpelim të keqen edhe zërin e të së keqes apo zërin e së pastrimis. Andaj edhe figurat më të mëdhej si Ismail Bey Qemali e shumë që i njohim ata të mëdhej tanë. Ata nuk ka qenë thjesht të mëdhej, por ata që i kanë bërë të mëdhej janë shokët e vetë, si Isa Boletini e familja Frashë. Të mëdhejt nuk vinë rastësisht, i qëndron një kush pas vetës, mund të jetë babaji, nëna, shokët, dhe këtu që janë para jush i kanë pas vetës të organizator dhe juve, sepse kjo janë letë e jetë të bashkuar të kënaqë dhe të busqeshë. Dëshmorët cilët përmentën dhe jetë të qarë, ata kanë lidur sepse familjet e tyre i kanë të mëdhejnë në moral. Edhe në veteranët e luftës të divinishës, këto që janë një jetë në tregoj mësë mirë të ata që në kam për jetën. E kam për jetu atë dhe e kam shku armikën për balletës që sot në e kam pronu, e kam sot, e kam ansjet e të njëri. Këto janë cilët i kanë lindër të mëllet, andaj dhe të respektojnë këto veteran të luftë të shëllet. Ndryshimi nuk vjen rastësisht. Ndryshimi më i mirë, e dini cili është? Ndryshimi më i mirë është të jesh më i mirë i sot se sa që ke qenë tje. Inshallah ne se bashku këtë të me tradicionale nuk dhe bashku ti asë njëherë. Deri sa që jemë mund qalë dhe këto mura nuk dhe ta desim asë njëherë. Ju falenderoj për respektin, për bashkëpunimin e juj, Zoti ju bekoj, Zoti ju beqatoj, Zoti ju ruaj. Wassalamu alaykum. Ju dëruar gjithë, ju dëruar gjithë të tjerë, të ndroshni ne edhe për një 2 apo 3 minuta. Gjithashtu, vitin e kaluar ishte vetëm klasa e parë në organizimin e turneut kushtor të popullit. Araqënër 2001, si vjetë jemi në klasën e 2, e vjetë në ashe, pasotën të jemi në klasën e 3. Në natarë të qime drejtuës të të preutë të dëmorë të shumorë dhe kombi, për ju, si dhejme krya e jonë, kemi një shpërbim që të bëjmë në pasinë. Nuk e një hoqë që të qëfar do të jetë në në pasinë. Në dhe shpërbim, nuk e një, një dërtime ka ma shumë shpërtimin. Nga gazetaria, nga veprimtarit e ndryshme, me ti fa, kjo është diqme e veçanë. Mi faqët e të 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 shumë me, mi faqët e të shumë të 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 pashtë. Vazhdojmë me programin të një pason ndeshja finale e turneut përkutimor të shmore të kombit Haraqin 2001, në të cilën dhe përbalen dy ekipet më të mirat të edicionit, të shmori Mirsad Avduli, Restoran Pizzeria Advani.
Narcis Alibegu, Mentor Mezimi, Kemal Gashi, Halim Silvanay, Ramadan Alay, Shenon Musliu, Skender Abasi, Drilon Majaraj dhe Azem Brahimi, trajner Ala Demiri. Ekipi i restoran Gatvani, Shevki Berisha, Taulan Ismaili, Ferida Gushi, Elias Saleziri, Pajtim Recepi, Berat Ramadani, Rilin Aydini, Adnan Salihi, Mërkin Dervishaj, Rinor Aydini, trajner Nexhdet Biseni. Thank you.
Alfa.
Thank you.
Thank you.
Oh.
слава гармонии на Богдане. Мадонна Солоняки.
Golașul 8, primirea turneului,
Halil Selmanaj i dëshmorit Nisan Abdullin. Falënderimet e posaçme kemi për dy kryetarët e komunës.
Restoran Advani.